E në vazhdim të dashur miq, do të flasim sa i përket albumit të parë, të cilin e ka sjell kori si Parentum Kids, e që do të përmbajë 16 këngë, për cilat besoj se më mirë do t'na tregojë vetë dirigjenti Mimbli Kelmendi, të cilin e kam të ftuar sot. Mimbli, faleminderit për kohën shumë. Faleminderit për ftesën. Aksi që jemi pjesë për herë të parë për mua po. Në mënyrë fizike. Shaboni zakonisht është ai që na përfaqëson. Sot po mungon, kështu që e përshëndesim. Me vlek kori si Parentum na e ka bë zemrën mal me sukseset e ti të vazhdueshme që uroj të mos jenë të ndalur asnjëherë. E siç duket nuk po kanë, nga se Tarsovoni ju keni publikuar, po themi kështu më mirë, albumin e parë të korit si Parentum Kids. Na trego çfarë ka në kuadër të këtij albumi? Kori si Parentum Kids është vazhdimësi, është mbrenda strukturimit familjes së korit si Parentum. Një kor që është themelu në vitin 2018, flasë një vit pas themelimit të korit si Parentum, ndashta si hapi gabushëm, sepse është dashur nga fëmijët me niz, pastaj me të ndrejt, mirë po kur nuk është vona dhe kemi bo shumë mirë që e kemi themelu, sepse kemi ngrit një energji, edhe për mbranda korit besoj fuqishëm që me fëmijët aty lindë dhe gjithë shkanë, zhvillohet shia, edukimi, kultura korale, edhe besoj që për të ardhmen edhe do të jetë më e lehtë, më e bukur, më e sigurt dhe do të ketë qëndrueshmëri shumë më të madhe. Me korin e fëmijëve si Parentum Kids vitin e kaluar në fakt e kemi nisë këtë iniciativë në kuadër të projektit i cili është të përkra fuqishëm nga SDC, respektivisht nga ambasada zvicrane, për cilën ne ju jemi mirë njohës, sepse pa përkrajen e ambasadës nuk do të kishte me qenë i realizushëm këtë projekt, i cili është tepër i qmushëm dhe tepër i mirësordur në kulturën tonë korale kosovore, në që sepse albumet të tila rolë ndodhin, ose nuk e dine se ka, mirë po është albumi cili përmban 16 këngë, 10 janë në kompozime originale të cilat janë shkru nga unë, ndërsa veprat e tjera jonë të kulturove të ndryshme botërore edhe stileve të ndryshme, duke mos anashkaluar edhe kompozitor të shqiptarë, kemi një këngë të Musa Piperkut, një këngë të Pranvera Badivukut, një këngë të Selami Kolonia, edhe të tjerë natyrisht, mirë po besoj fuqishëm që kjo CD do të shërbem pozitivisht në zhvillimin dhe edukimin e gjeneratave të tre, një kusisht me ndoj se do tjetën një motiv shtes, për gjitha ta të cilët e duan muziken, besojnë, edhe mund shohin për mes këti albumi një diqka ndryshe, besoj në atë se qka kemi ndërtu. Naturisht, Mimbli. Albumi titullohet Echoes for Future. Është njësoj si kur edhe intro jam e këti? Po, kjo album i dedikohet kryesisht është me që kur i fëmijëve përbohet prej 30 antarëve dhe 30 antarëve dhe kjo zakonisht të varion, për shkak se ka fëmijë të cilët nuk ju pëlqen, nuk e gjejnë veten, edhe është natyrshme mos me qenë pjesë e korit, ne nuk kemi pasë diçka të tillë, të gjithë fëmijët e kanë përqafu tingullin edhe muziken, edhe unë jam i befasuar se si për një vit na kemi mbri me i realizu 16 këngë me fëmijë. Marë parasysh që puna me fëmijë është krejtësisht ndryshe, kërkon kriterë, mendoj qasje, është punë më delikate. Më specifike ndoshta. Definitivisht. E kur flasim për muziken korale për fëmijë, bëhet ende më e vështirë. 16 këngë me thonë të drejten për një periudhë shumë të shkurt, flasë më pak si një vit, unë mendoj që është falë vullnetit, dashurisë që kanë fëmijët për muziken dhe ndryshimit. Mendoj që fëmijët mundën me bo ndryshimit. Si e pritën fëmijët më pas publikimin e albumit? Jashtë zakonisht, ne kemi lansu para 2 ditve edhe mund të them që po e bëjmë në një farforme premierë, të gjitha ata të cilët janë të interesuar, të gjitha këngët gjenden në faqen tonë si parentumchoir.com tek këndi i fëmijëve. Edhe ne kemi për detyrë natyrisht edhe kemi në të ardhmen planifikojmë, do të flas gjatë muajve në vijim, që të bëjmë edhe turne në disa shkolla dhe të shpëndojmë në CD për fëmijët edhe për pedagogët e muzikës, ku gjatë ligjëratave edhe gjatë në lëndës edukatë muzikore, mundën me i përdorë si materiale dhe për zhvillimin edhe me imësu këngë të reja, këngë të
për moshat caktume, sepse albumi është i parapama, respektivisht për moshën në 7 deri në 13-14 vjeç. Dhe thatë shumë bukur edhe më parë, bazami i muzikës korale ndërtohet tek fëmijët fillimisht, dhe nëse ata do të kishin një uri më shumë sa i përket kësaj pjese, sigurisht se dhe dëshira për të marrë me këtë lloj muzike do të ishte më e madhe. Po, dyshim që po, edhe na fuqishëm besojmë që ardhmëria është edhe qëndrueshmëria në muzikën korale. Fuqishëm besoj që ardhmja do të na gjen shumë më mirë, sepse po ndërtojmë një ardhmë të bukur. Edhe po kontribuojmë për diçka, besoj që fëmijët dhe gjeneratat e reja do të jenë shumë më të mirë se sonë. Me Emlet treguat se 10 këngë të këtij albumi janë të kompozuara nga ju dhe të tjerat ishin nga kompozitorët e tjerë. Le të ndajmë me publikun disa detaje sa i përket natyrës së këtyre veprave. A mund ta bëj? Po, dyshim, albumi i kryesisht i dedikohet ambienteve për fëmijë, lojës, topit, mirë po, prekim më shumë temën gjelbërtën, prekim më shumë të ardhmen, prekim më shumë tokën, të mbrojmë tokën, të mbrojmë ambientin, duhet jetojmë në një vend shumë të bukur, duhet jetojmë në një vend pandotje të ajrit, edhe është album që prek temat të ndryshmet, është kritësisht edukative, prek internetin, prek lojen, prek zhanre dhe stile të ndryshme, edhe të kulturave të ndryshme botërore. Edhe shumica janë përflasë për kulturat botënore, të thotë këngë tradicionale, të cilat përdoren edhe këndohen kryesisht në muzikën korale për fëmi. Edhe jemi mundu që përpos kësaj, që ka është e veçantë të ndryshe, që albumi nuk është i gjithë albumi a cappella, flasë pa mbështetje instrumentale, pothuaj se të gjitha këngët janë të orkestruara, të ripërpunuara me instrumente dhe kor. Prandaj kjo mendoj që e bën më të bukur, edhe mendoj që kjo i afron më shumë fëmijët tek muzika korale. Gjithsesi që kjo është një nisme e re jona, edhe besoj që shumë e qelluar. Besoj, edhe besoj që kjo do të ketë ndikim tepër të mirë, edhe unë jam i bindur që ne kjo është vetëm një rrugëtim i ri, edhe do të kemi edhe shumë projekte të tjera të bukura, ku do të bëjmë edhe orientime të ndryshme, do të sfidohemi pak edhe të shohim se si edhe çka do të jetë si do t'i trajtojmë projektet tashmë. Mimli, përmendet se keni bërë një punë intenzive gjatë këtij viti në mënyrë që albumi të vijë kaq i pasur me 16 këngë, 10 prej tyre ishin kompozimet tuaja. Është vështirë të kompozohet një vepër? Marë parasysh edhe punën intenzive që ju e keni pas gjatë këti viti edhe me korin si parantum, pjesmarjen e juaj në për garat të ndryshme. Unë gjatë kryne viteve kom punu shumë me fëmi, edhe besoj që njerëzit të cilët nuk kam punu me fëmi është shumë fështirë me hynë ambientin. është një diçka të cilën e përmendi, në momenti kur ne vazhdoj me punu me fëmi, duhet me u bo fëmi. Edhe duhet me hynë në atë ambient, në atë trajtim, sepse ndryshe nuk mundesh me realizu, nuk mundesh me folje, po flasë për gjuhën muzikore, korale me fëmijët, nuk mundesh me folje me gjuhën e triturve. Absolut. Prandaj është e qasje edhe delikate dhe marë parasysh të zhvillimin e muzikës korale tek ne për brezat e rinë që është mbrapa prej kulturave dhe vendeve të ndryshme, ku unë kam oltua dhe kam pa, që është natyrisht në një nivel krejtësisht tjetër, mirë po mendoj që disi duhet me fillu edhe natyrisht këtu në Kosovë ka iniciativa shumë të mira, veçanërisht me koret e fëmijëve, për shkak ka qenë Xixëlloniat, pastaj është kori i fëmijëve Okarina, që udhëheqë Likona, është kori i Djellza Veselit, pastaj është Artani, nuk më kujtohet mbjemi, nga Gjilani, që punon me një kor fëmijëve, edhe në qytetet të ndryshme të Kosovës, pothuaj se në shumicën edhe shkollat e muzikës, mendoj që luajnë një rol të rëndësishëm në zhvillimin e muzikës korale edhe edukimin për brezat e rinj, edhe mendoj që ndoshta besoj fuqishëm që çdo shkollë e ultë e muzikës posedon edhe korin e fëmijëve. Të paktën besoj kështut, edhe kjo është një gjë e mirë sepse kjo ndihmon edhe zhvillon edhe krijon qëndrueshmëri edhe stabilitet për të ardhmen e këtij vendi. Mimli, ju keni udhëtuar në përvende të ndryshme të botës dhe besoj se këtë pyetjen që po ta bëj mund të na japë një krahasim të mirë. Sa e duam ne si shoqëri këtë lloj muzike në Kosovë? Pyetje shumë e mirë, tash po lidhem pak me të mëdhejt,
nga njëherë mendojmë që nuk jemi askund, mirë po, sepse çështja e liberalizimit të vizave na ka pengu, neve si artist. Vazhdon të jetë sfidë. Sfidë shumë e madhe dhe na ka izoluar në një farë forme, nuk kemi mbrime po se çka realisht prezenton bota, çka prezenton Evropa, çka prezentojnë kulturat e shteteve të ndryshme, flas për muzikën korale. Mirë po, me gjithat, ne si kor, po flas të kori si parantum, kjo në udhtimi në ka eduku, edhe ne kësisht në ka mundësu me po, saksisht në qëfar nivel jemi ne, ku janë të tjertë, sepse kjo është e bukra muzikës, momentin kur balafaqohemi me kulturat e ndryshme, edhe paraqitemi në skenë, e shpesher më brenda një natë me vetëkore, në saksisht mundëm me po edhe vetën në një farforme e gjykojmë, edhe mundemi me vlerësu saksisht në cilën pikë, sa duhet me punu qka kanë tjertë më shumë edhe ku jemi ne. Nga një herë, ko edhe kjo izolimi, ndështë ne këtu nuk e kemi ditë saksisht se qka punohet, jashtë edhe kemi punu fuqishëm edhe kur jemi dalë atje, jemi dalë me energjinë tonë edhe kemi dalë fitimtarë. Kjo është dhe vrejtë. Edhe mendoj që... Kjo energjia që ju e keni disi ju karakterizon? Po, ne me korin si parantum ne kemi investu shumë, edhe vazhdimisht investojmë, e bukra se korit është që ne jemi kor vullnetar, edhe puna vullnetare bëhet tamon me vullnet edhe me dashuri. Ne si kor të tilë vazhdojmë edhe sot, e bukra që shpesh antarët fillojnë për çështje për një arsye ose një arsye tjetër, mos me gjetë vetën, se përshka këta angazhimeve edhe profesionale, nuk mundën ma me qenë pjesë e korit dhe me njerë lirohet një vendë për antarë të ri që duan t'jene pjesë e rukëtimi tonë. Kjo është e bukra sepse ndrohet energjia dhe gjdo herë është diçka herë e përmërë në neshë. Karisi, do me thëmë vazhdo. Ne jemi shumë t'lumë të në që korit, Kosovës, shtetit, kulturës, kombi tonë, flasë përgjësisht, ja kemi sjellë 12 shpërblime. E kjo e bënë korin si parantum një kor unik, një kor ndryshe prej skenës muzikore këtu, gjë që po vlerësohet jashtë shumë. Ne nuk kemi të ngjofshëm jashtë vendit, kështu që gjitha shpërbimet sigurisht i marrim me merit. Të tilla ishin edhe dy shpërbimet e fundit që kishim në Korenë e Jugut, në Olimpiadën e Korëve Botërore World Choir Games, ku ne do të thotë në mesin 380 korëve pjesëmarrëse mbi 80 shtete. Prezentuam kulturën, prezentuam shtetin tonë, prezentuam muzikën tonë korale, edhe më vjen mirë që Kosovës ja sollëm edhe dy medalje. Edhe për herë të parë dje ka dalë edhe update-i ose përditësimi në gjuhën shqipe i World Ranking List nga pozita 429 dje kemi kalu në pozitë 181. E kjo e bën që kori me qenë në top 180 kore më të mira të botës. Mrekullia vetë, unë nuk e thash kot në fillim të kësaj bisedë, na e kemi bërë zemrën malë me këto suksese. Unë e po mundohemi realisht që këti vendit me i dhonë shpresë, edhe unë me ndoj fuqishëm, e kom vazhdimisht e përmendi që shpesher më letë është me deportu nga Prishtina, nga Peja, nga Gjilani, vendet tjera në Vienë, se son nga njëherë prej Prishtinës në Prishtinë. Natërështë e lokalizimi, unë e që i lokalizim, shpesher njerëzit funksionojnë në mbrenda kurnizave caktume dhe shumë shtirë është me deportu edhe me dalë mbrenda lokalizmit. Ne kemi dëshmu që mundemi me qenë bashkom, mundemi me kor rezultatet për bashkta, edhe kori si parantum është dëshmija ma e mirës që ne shqiptarët mundemi me qenë bashk, si po në grupore, sepse ne të tilë vazhdojmë, funksionojmë, edhe me ndoj fuqishën që dashuria, përkushtimi, sakrifica natyresht, ka bo që vendit tonë mja sjellë gjitha këto suksese, janë bi 135 aktivitete, mbi 60 jonë këtë karakterit ndërkomtar, vetëm 7 vite themelin, edhe jonë 12 shtete që i kemi prejkë. 12 shpërblimet, 12 shtete. Dhe vendet e para. Mimli... 80% për tyre po. Po, 80% për tyre po. Shumica nga to janë vendet para. Ku do ju shohim tani? Planet për të ardhme? Tash, ne jemi t'ju përgadit për konferencen Kua Vadis Choral Music Conference, që mbohet për herë të parë në Kosovë, është një konferencë shumë e madhe, flasim për emrat të njohur të skenës muzikës korale që do të ndodhi në, që do të vinë në Kosovë. Vetë ardhje e tyne për Kosovën është diçka tepër voluminoze, sepse flasim për Robin Tyson, flasim për Asociacionin e Korëve të Evropës, mirë për gjithdo herë më rënda kësoj do tjetë konferenca që ne kemi zgjedh PM, përshka kësë është ma e letë në aspektin organizativ, edhe po mundojmë që
përshkak bukurisë dhe natyres, që një vizitor me pas mundësi me vizitu diçka, janë prej datës 14 deri në 17 orë, ndërsa në 4-3 ditëve ne për pas programit, paneleve, diskutimit, workshopeve që do të mbohen me temat të ndryshme, janë dikur 200 pjesëmarrës që vinë nga gjithë bota. Ne në natën e parë e kemi korin e filharmonisë së Kosovës, në natën e dytë e kemi korin si parantum, ndërsa në ditën e fundit në ceremoninë, ditën përmbyllëse të konferencës, e kemi korët e fëmijëve të Kosovës, natyrisht për shkak të linjave buxhetore që neve na penalizon shpeshherë. Mm. Nuk mundemi, sepse duhet të jemi qartë për artistët, ky konferencë nuk është festivali koreve, mirë po megjithatë ne jemi mundu që të pak të në prezentojnë diçka prej kulturës edhe prej muzikës korale, edhe do tjetë dhe mbyllja me korët e fëmijëve, janë 3-4 korët e fëmijëve, edhe si Parantum Kids që do të performojnë, edhe besoj më e bukur është ajo që shihen ditort kur fëmijët performojnë edhe japin një mesazh. Bukur shumë. Mimle, unë ju uroj shumë suksese. Faleminderit që ndatë kohën me realizu këtë bisedë bashkë dhe na jap detaje sa i përket këtij albumi që ishte vërtet i pasur me 16 këngë të mrekullueshme. Kënaqësi, faleminderit shumë për hapësirën, edhe një herë të gjithë fëmijët, edhe edukatorët, mësuesit mundën me ju në paqen tonë, edhe në Facebook mundën me gjetë linkun edhe me i shkarku këngët, edhe me i përdore për qëllime edukative për zhvillimin e gjeneratave të reja. Faleminderit shumë. Kënaqësi, Mimle.